Regjistrimi i popullsisë ishte tema për të cilën u debatuam brëm në Klik Plus. Valon Bela i Lëvizjes Besa tha se ky regjistrim është krimi më i madh që është bërë shqiptarëve ndonjëherë. Unë personalisht, si Valon, e konstatoj si krim që është bërë një prej krimeve më të mëdha shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. E dini pse? Me regjistrimin e vitit kaluar. Me regjistrimin e fundit. E dini pse? Vetëm një argument do t'jau jap. Nëse i merrni rezultatin e fundit dhe e krahasoni me të drejtën e qytetarëve për të me të drejtë vote. Po, saktë. A disa na dalin të mitur këtu në shtet. Po. Kjo nën kupton se ti mohon 20 vite natalitet këtij shteti. Por lideri i PDS-s Mendu Thashi thotë se me rezultatin e regjistrimit u hoqën dilemat se a janë shqiptarët shtetformues. Shqiptarët janë 25, 28, 29, kjo më tërsisht është e paransishme për shkak se u vërtetua katërcifrisht edhe pas 20 viteve, se shqiptarët janë këtu popull shumë i madh, shtet formues. Ky është një term i vjetër ndoshta i komunizmit, por për ta bërë pak më demokratik apo më aktual është edhe popull shtet shkatrues. Hajde, hajde. Për shkak se kur krijohen shtetet, popujt, cilët i krijojnë këto shtete, kanë kapacitetet e tyre konstruktive dhe kapacitetet e tyre destruktive. Analisti Albert Musliu vlerëson se numri i shqiptarëve është rritur. Ne e dim gjithë, në ajo është fakt, se numri i shqiptarëve është rrit. Po numri i shqiptarëve është rrit, nuk është regjistru. Po se është rrit, është fakt ajo, nuk ka, që ka tam shefim, ne i shofim numrat, lindjet, vdekjet, kështu me rak. Në debat gjithashtu tha se procesi regjistrimit duhet të jetë proces statistikor, por partit në pushtet e kanë politizuar.